disa orë pasi diplomatët amerikanë dhe të vendeve të tjera u evakuon, një video nga Sudani tregon të grupin para ushtarak, forcat e mbështetjes së shpejt, dhe udhëhecin e tyre Mohamed Hamdan Dagalo, duke ecur në mënyrë sfiduese pranë kompleksit të pallatit presidencial. Zëri i Amerikës nuk mund të verifikoj pamjet, por raportet tregojnë se luftimet ashpra mes këtij grupi dhe forcave të armatosura sudaneze po vazhdojnë. Kryeministri britanik Rishi Sunak njoftoi të dielën përmes rrjetit social Twitter se stafi diplomatik i Britanisë është larguar nga vendi. Shtetet e Bashkuara aktualisht po vlerësojnë se si të mbështesin mira qytetarë amerikanë të mbetur pas, tha për televizionin amerikan ABC koloneli në pension Steve Ganyard. Pentagoni tha se po shqyrtonte mundësinë e krijimit të një korridori të sigurt midis kryeqytetit Khartoum dhe qytetit Port Sudan, dhe prejandej marina amerikane t'i largonte njerëzit përmes detit. Shumica e civilve amerikan që janë ende në Sudan janë sudanez amerikan që punojnë në misione humanitare, tha senatori demokrat Mark Warner në programin This Week të televizionit ABC. Ekziston një përpjekje OKB-s për të nxjerrë njerëzit nga Khartumi përmes një korridori toksor. Ka bashkëpunim me partneret nga Lindja Mesme, madje unë besoj se po punohet me Kinën dhe evropianët për të gjetur një mënyrë të sigurt për t'i larguar ata. Aid workers, we need to find a safe way to get them out. Sipas senatorit Warner, momentalisht ata duhet të vazhdojnë të qëndrojnë brenda shtëpive në Sudan. Bota nuk mund të harrojë nevojën urgjente për të ndërmjetësuar një armpushim për hir të popullit sudanez, ta për zërin Amerikës, analistja Rebecca Hamilton. Ajo që vërtet ka nevojë Sudani, ajo që populli sudanez na ka thënë për një kohë të gjatë, është një proces paqe e gjithëpërfshirës që do të jetë i vështirë dhe do të marrë shumë kohë, por kjo përpjekje e vështirë ia vlen për të arritur një demokraci të qëndrueshme. Në Vatikan të dielën, Papa Francesku u lut për popullin sudanez. Po bëj thirrje sërish që dhuna të pushoj sa më shpejt dhe të rifiloj rruga dialogut. Agjencia e Kombeve të Bashkuara, programi botror i ushqimit, ka thënë ditëve të fundit se një numër shumë i madh fëmijësh janë në mesin e refugjatëve që ikin nga konflikti, të cilët si nevojë urgjente kanë ujin e pishëm.